Ariola e ka bërë blog në Instagram, Fifi sqaron se çfarë ka ndodhur mes tyre. Këngëtarja e njohur Fifi foli për marrëdhënien që ka me ish-banorët e Big Brother VIP pas përfundimit të spektaklit. Ajo gjithashtu komentoi se pse Ariola e ka bërë blog në rrjetet sociale. Refuzoj me u marrë me shumicën prej tyre dhe jam takuar me disa prej tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk i kam bërë njëriu blog, thjesht pash që dikush më kishë bërë blog. Kam shprehur pëlqim për 2-3 personazhe atje. Mbasi gjithçka shihet, kam parë se kush ka folur dhe çfarë ka folur prapa krave të mi për mua. Kam dëgjuar gjëra të rënda, por zënka tona ka ndodhur 3 javorshin e parë dhe pas asaj nuk duhet të kishin vazhduar më, por ta kishin përkrahur njëri tjetrin, ka thënë Fifi.